sëri së bashku. Jemi rikthyer në studio dhe jemi në këtë pjesë të fundit të programit tonë. Të hënën do ta mbyllim me miq nga Kosova. Në fakt në orën 5 është nisur, kështu që i bie që është zgjuar në orën 4:30, edhe pse ka bërë këtë rrugë të gjatë për të ardhur dhe për të qenë prezant në këtë bashkëbisedim me ne. Është shumë i freskët, është mirë, është plot energji sepse do ketë edhe një performancë këmik. Është e vërtet? Valdrin Saidi apo? Sahid Vata është sot me ne. Thash se po se jo, jo. Thash se ishte bashkë intervistë. Ka pas kolegën që kam bërë gjëra të tilla, po jo, për humor më tepër. Sahid, faleminderit që ke ardhur në studion tonë, shumë kënaqësi të kemi prezant. Shumë faleminderit vërtet edhe për rrugën e gjatë që ke bërë, sepse e vlerësojmë pa mas kur i ftuar i vi nga larg, kur është puntuali thotë italianin, kur është korrekt edhe me orarin. Patjetër gjithmonë. E aq më shumë tash me masat pandemike, me testi, gjithçka me vështirësi të kohës. Faleminderit shumë, Sahiti prej disa vitesh është pjesë e skenës jo vetëm në Kosovë, po patjetër edhe në Shqipëri, për ata që kanë qenë fansa dhe dashamirës, ka qenë pjesëmarrës në The Voice, aty ku tregoi talentin e vet dhe cilësitë vokale, bëri një rrugtim shumë të bukur, ndoshta në muzikën e lehtë, ka patur ndryshime, ka patur të reja në jetën e Sahitit, për të cilat ne do flasim në vijim. Përpara se sa ne të shtrohemi në bisedë, Sahit, ne kemi të përgatitur një insert për ty dhe regjia do të na ndihmojë tani për ta njohur Sahitin pak më shumë. E ndjeki. Nëse doni, jo, kuptohet. Gjithmonë, gjithmonë se keni dëshirë. Jeni surprizë në inserti. Nëse e keni me problematikë plejimin e insertit dhe po marrim pak kohë, e kemi? Okej. Okay. Bravo, bravo Marsi dhe për mënyrën se si e mbyllë këtë insert, na pëlqeu shumë dhe në fakt jemi shumë kurioztar të dim, e mësuam pak se si e ke startuar me muzikën, kështu që nuk po t'i ribëjmë të njëjtat pyetje, por çfarë ndodhi me ty dhe çfarë po ndodh tani aktualisht me ty dhe me muzikën tënde? Tani jam Tiranë këtu me ju bashkë. Tash po pres me fillu prap studimet master për muzikë klasike, me që... Klasike? Me që edhe akademinë e kam përfundu me, po ashtu dhe liceon, si që e ceku edhe insirti pak më heret. Kështu që me aktivitete muzikore, paka shumë pandemia, ne ka po të pa mundur me qenë shumë prezent. Unë me që edhe mirë me muzikët e lokaleve, barëve të natës, po ashtu edhe... Pra performansa live? Live, kryesisht live. Live do njerës, do publik, gjithar, pa tjetër, kështu që masat janë, oraret janë shkurtu, dasmat kanë betë, paka shumë gjysmë, kështu që kryesisht me muzikë. Është vështirë, po e vërtet. Sidomos viti i kaluar, si vjet, s'po ankohemi, prapë mirë është. Ndërkohë, nëse më lejon një pyetje tjetër që më lindi ndërkohë që po fliste, ishte kjo ajo që doja të bëje që kur isha i vogël, sepse duke qenë se studimet e larta për muzikë dhe masterin për muzikë, ishte kjo që ndërroje? Muzika gjithçysh. Gjithmonë ka qenë synim, me që e kam po që kam talent, po që përfundoj, do më thënë, disa zhondre të ndrysh me ju asë njëherë, ondër ka qenë vojsi, e realizova, po nuk sështë që këm mujtë pas vojsit me bo diçka me atë muzikë ose me atë zhondër, po cilin e këm dosh, që që rëthonat edhe kërkesat. Solën që u adaptove dhe ti me rëthanat dhe ke shkuar në një tjetër rrymë muzikore? Gatit që komplet tjetër. Që asë që e kom planifiku në herë. E cila është kërrim? Ta shështë muzika populore që muzika populore. Përdasma. Dhe më dhe një artist që vjen nga Voice, që vjen nga muzika klasike, për cila të bënë studime, dhe nga muzika led, në muzikë klasike për të kaluar në muzikë populore. I gjithanshëm, i gjithanshëm, definitivisht. I gjithanshëm, praktikisht. Po është një kompromis i bardha, ma. Në sensin që është art, është muzikë, është po prapë aty çfarë ti dëshiron. Pak të muzikë po bëjmë, nuk po bëjmë diçka jashtë muzikës. Jo, pa tjetër, muzika populore ka vlera shumë të çmuara, në fund fundit mbetet pjesë e identitetit tonë kombëtar dhe sa mirë që edhe të rinjt vazhdojnë ta këndojnë edhe ta mbajnë gjallë muzikën populore, është një vlerë kjo që tregon shumë për ty. Megjithatë mua bëri përshtypje se ti do të vazhdoje përsëri studimet për muzikë klasike. Që do të thotë, ke në planet e tua që të ndrohesh prapë në drejtim nga popullorja? Unë deri vitin kaluar kam punu edhe si mdhanës i muzikës klasike. Prapë po e përsëris... Në një instrument apo nga në vokale? I përgjithshëm, do më thonë në si mdhanës i përgjithshëm i muzikës. Tash po planifikoj për profesori muzikës, kështu që... Kështu që do të specializohesh për t'ja dërguar edhe brezave të rinja të se që farti... Pakën këtë talent që e kam unë, si unë me u bo. Ta përqoshe dhe pak më tej. Ti ke nxjerrë edhe ke publikuar edhe këngë të tua, apo një prej tyre ne ndoqëm edhe në insert.
Je i ri në mosh, po edhe ke vite që këndon. Sa e vështirë është rruga për një artist të ri? Dhe sa duhet që të të shtrihet një dorë për të esur përpara? Dorë nuk e di, unë fatmirësisht, do më thonë deri sot ku kam rri, me gjitha forcat mia. Do je self-made. Self-made, definitivisht. Kështu që është shumë, është rrugë e vështirë. Nëse thëmë nuk është rrugë e vështirë me orë që tu, është shumë rrugë e vështirë. Jo sot, se ko marë rruga Kosovë, Tiranë, ose... Po dhe ajo rrugë e vështirë është. Rrugë e vështirë është. Ja, atë më të thuaj, disë është rrugë. Rrugë e vështirë, muzika është, kogja është tregë shumë, shumë i shtrejtë. Don punë, don sakrificë, mund gjitha energji ku... Ka meritokraci si pas teje? Ka. Në muzikë, ka meritokraci. Do më dhënë ata që janë në skenë sot në Shqipëri, janë realisht ata që e meritojnë skenën? Kryesisht një pjesë dërmuese, mendoj që e meritojnë, se për deri sa kam rritë aty nuk isha thonë që... Ka forma, gjithë e dim që ka forma të ndryshme. Është gjithmonë i hash për diskutimi kur vjen puna tek artistët e rinë, sepse shpeshherë kritikohen, mua më vjen mirë që ti komplimenton dhe thuaj që pjesa më e madhe e tyre kanë me merita. Por po haset e një diskutim i ri që muzika po ndryshon, pra nuk është muzika që dominon, po janë dhe zhanera të tjera që shoqërojnë muzikën, siç mund të jetë estetika, siç mund të jetë kapaciteti për të krijuar një grup njerëzish që të ndjek. Domethënë janë edhe elemente të tjera, të cilët ti i ke apo je nga ata old school-ët e vjetër, pra muzika baza zëri dhe realisht kam qendruar edhe unë tek kjo deri në një periudhë të caktuar me deri para 2-3 vjetë, po kam pasur që duhet më ndryshuar dhe më shku me kohën, me ju përshtat kërkesave tregut, kështu që muzika është shumë treg i gjonë, po ashtu edhe i egrë, kështu që unë mendoj që gjithë kanë vend për muzikë, do më thënë në muzikë ose në tregë, kështu që varësisht prej ato natë qka e dojmë ose qka dojmë e arritë. A këndoje muzikën populore më përpara në shtëpinë të ndë ose në gëzime familjarët? Realisht, unë jëmë rritë me muzikë, paka shumë edhe familjarët jenë marë në për mledhje, kështu festa familjarët që kemi pasë. Po sështë që e kom pas në ambicit e mija muzikën popullore. Aqë ma pak dosmat, asë njëherë, deri para 2 vitesh. Sa ko të deshtë të ndërtoje një repertor të caktuar që të përgatit? Unë halon nuk besoj që unë jëm që këndoj në për muzikë, do më thënë muzikë popullore, po... Të deshtë shumë ko që të ndërtoje një repertor se, dëgjo, të mbash një gëzim familjar gjallë dhe të mbash me atë ritmin është një talent më vete që duhet të dishtë cila është muzika që duhet të anit cila është kënga, që farendes publikun, ku është momentit a që të sojnë publikun, njerëzit eftuar e tjere tjere. E kjo bëtë me kalimin e viteve, përvoja, eksperienca e bëndë vetën, kështu që... E patur ndë një moment të vështirë që ke thënë, o zotë tani që atë bëj, nuk di si ta managjoj, ose... Nuk ka daljen skenë që nuk është moment i vështirë. Nuk është daljen skenë që është emocional i veçantë edhe ser i ri. Dhe më thonë, unë, personalisht, si sahit, gjdo dalje e marrë me stres, me emocion, se ashtu e shë, nuk dalë veç me kry punë edhe u kry. Kështu që gjithë du me qenë 100%. I përfshirë. Cilat janë këngët që më shumë e ndezin publikon? Qështë e donë shëqnia? Ajo pa tjetër. Kemi, ka këngë prej matë ndryshme, s'po du me bo kështu këngë. I këndonë vetëm këngë të traditës kosovare, apo e ndërthur edhe me muzikë populore shqiptare? Unë thashe, jëmë të ju përshtatë ko pas ko e tregut të gjithë, i gjithanë shumë. Ndërkohë që sigurisht angazhimet e tua janë tek muzika popullore, mendonë që cilësh prap projekte, plane, sikur se këngët që ne dëgjuam, prap mos e lësh pas dore dhe muzikën e lehtë? Ku do që mundëm edhe ka mundësi edhe kam kërkesë për me marë pjesë, nuk refuzoj ku marë pjesë në për festivali, prap marë. Ambicit e mi janë festivali kënga magjike, kënga, do më thënë festivali këngës, qëshë, prap se prap gjithmonë aty ku këndohet live. Do dohet ishe i pranisha. Qëshë, nuk e kam problem. Sa më shumë apsira, aq më mirë, në fakt mund tjetë një pedagog ose një mësus muzike i cili performon në skenat me muzikën e letë dhe të djelave në gëzime familjare. Shumë dimensional figura e sajtit, interesantë shumë. Fuqi vetëm fuqi dhe dëshirë duhet. Pa tjetër që po, unë po mundona me bo matë mirën, ato talenti është pse mës me zhvillu në gjitha dimensionet e moshme, kështu që... E ke menduar dhe njëherë të sjellë është bashkëpunime me emrat muzikës? E ka mendu edhe kam planet e mija, po që ditë shka konkrete nuk kam momentalisht,
jam fokusu të diçka komplet tjetër, kështu që... Bashkëpunime do ishin në zhanerin e muzikës populore, pra artist muzikës populore, apo artist të muzikës led? Problemi... Këtimi t'ledri, ku t'i gjuhon, kapital ti, apo... Apo shkëllzeni e dish? Nuk i refuzoj, nuk i refuzoj, pa morë parasysh. Momentit që kam një material mirë që më flenë mu si vokal, atëherë nuk i refuzoj qëfar do qovë. Unë e kam problemin ma shumë të zgjedhja, me që jam shumë kërkus, edhe e kë zhondrat. Nëse, e mendoj, nëse publikoj diçka moderne, qysh e pret publiku i popullorës. Nëse publikoj diçka popullorë, unë e si jam për këtë rrymë, kështu që e kam për një problem me vetën momentalisht, deri sot fokus. Sa të gjesh dimensionin e plot, edhe pse në shumë dimensione, po të plot. Ne në këto momente u bëm shumë kurioz në fakt edhe për të dëgjuar së performuarin, na i dha këtë mundësinë miku që kemi në këto momente, pra do të na japi edhe një performance live, kështu që ne shkëputemi për pak. Nuk ka ardhur vetëm në fakt Arion, ka ardhur edhe me një kitarist, i cili do të na bashkohet vetëm pas pak në studion ton që ta dëgjojmë këtë performance live. Do mbetemi tek muzika shqiptare? Kryesisht tek muzika e lehtë. E jo, që kemi dëgju, kështu që diçka u mundoha me sjell paka shumë në njërën tem. Dhe me ne me shumë kënaqësi do ta dëgjojmë këtë performance live. Shkëputemi për pak, këtë doja të thoja dhe rikthehemi gati për performancën dhe për t'ju përshëndetur me një këngë.